që vjen Kosovore gjatë këtyre viteve, ka punuar vazhdimisht në bashkëpunimin ndërethnik në Kosovë. Kosova për të qenë një shoqëri evropiane duhet të kushtojë më shumë vëmendje bashkëpunimit mes komiteteve të Kosovës për të pasur një armë të sigurt evropiane. Një bashkëpunim i sinqert mes komiteteve të Kosovës do të ndikojë të kemi një shoqëri më të arsimuar dhe të fuqishme ekonomikisht dhe premtuese për të ardhmen.